Në gjimnazin Fuad Babani të bashkisë Devoll është mbajtur një aktivitet artistik me fokus në nxjerrje në patë të talenteve të reja. Ky projekt i shoqatës Dora Prindërore financohet nga Kongresi Rinor Kombëtar në kuadër të programit Tirana Kryeqyteti Evropian i Rinis 2022 në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës. Për drejtuesen e projektit Violeta Tici, sot ndale në Bashkinë Devoll për të testuar të rinë në disa fusha të artit si muzika, kërcimi, interpretimet e ndryshme poetike e të tjerë. Është një projekt i cili është i shtrirë në disa bashki të qarkut të Korçës, bashkia Korçë, bashkia Devoll, bashkia Maliq dhe bashkia Kolonjë. Aktualisht ndodhemi në Bilisht, ku sot është konkursi i talenteve të reja në fushën e artit, muzikës, kërcimit. Kjo bëhet në bashkëpunim me drejtorinë arsimore dhe me bashkinë e Bilishtit, por ky projekt nuk do të ndaloj këtu. Në momentin që ne do të identifikojmë talentet nga i gjithë grupi, pasi ata të gjithë janë të talentuar, ne do të krijojmë një grup në nivel qarku, i cili do të realizojë disa turne. Dhe më pas, bazuar në ligjin për rinin, 75-20-19, këta të rinj, mbasi të trajnohen, do të bojnë pranë këshillave bashkiak, me qëllim që të sigurojnë fonde për talentet e reja, ashtu si kundër dhe ligji u anjehë. Nxënësit e këtij gjimnazi kishin përgatitur një program të larmishëm me këngë, valle, pjesë humoristike, poezi e të tjerë. Aktiviteti u përshëndet edhe nga fituesja e festivalit të fëmijëve për vitin 2021 me këngën Gjyshja ime e mirë, Isidora Mano, e cila ishte dhe pjesë e jurisë vlerësuese. Më pëlqeu shumë spektakli, kini të gjithë urime nga unë, kishte rezultate shumë të mira, më pëlqyen shumë dhe valet, dhe këngët, dhe performime, dhe skeqi, të gjitha ishin shumë të veçanta në mënyrën e tyre. Unë pash që në këtë spektakl kishte gjithë këto talente, kishte plot talente të veçanta, se cili në mënyrën e vetë, dhe këto talente unë shpresoj që t'i zhvilloni sa më shumë në të ardhmen, sepse të gjitha do japin në fund një fitim. Kongresi Rinor Kombëtar është një organizatë ombrelle të rinjve që ka si mision mobilizimin e organizatave rinore dhe forcimin e rolit të rinjve në shoqëri, që ata të kenë një zë të përbashkët për të mbrojtur dhe lobuar për çështjet që i prekin.